Nuk është një ide egzotike, por realitet tashmë ndodh për herë të parë. Ky është lazer i frikshëm që po verbon satelitët dhe po shkatron dronët, ja çfarë po përgatit Rusia. Zëvendës kryeministri Yuri Borisov, i cili është përgjegjës për zhvillimin ushtarak të vendit, ka bërë me dije se Rusia ka testuar me sukses një lazer që verbon satelitët dhe shkatron dronët. Borisov u shpreh se sistemi Perezvet ka shkatruar një dron në 5 km distancë në testimin e tij të fundit, ndërkohë ky lazer sipas rusëve mund të nxjerrë jashtë funksioni satelitët që ndodhen 1500 km mbi sipërfaqen e tokës. Ka nisur shpërndarja e këtij lazeri tek trupa tan. Shkencëtarët kanë bërë punë të shkëlqyer, ka thënë ai. Bëhet fjalë për një arm lazer, një arm që do të zëvendësojë ato tradicionalet në dekadat e ardhshme. Nuk është një ide egzotike, por tashmë realitet, shtoi Yuri Borisov.